Rrëzoi marrëveshja Rama Meloni kërcënohet me vdekje gjyqtarja italiane. Gjyqtarja italiane Silvia Albano, antare grupit të togave të zeza që u shpreh lidhur me marrëveshjen Rama Meloni për migrantët, është kërcënuar me vdekje. Lajmin e bëjnë të ditur mediat italiane, sipas të cilave zyrtarja është detyruar të bëjë një denoncim në prokurorinë e Romës. Përveç gjyqtare, zonja Albano është edhe presidente e shoqatës Magistratura Demokratike, e cila ka reaguar menjëherë lidhur me ngjarjen. Fushata e diskriminimit kundër gjyqtarëve të Romës dhe në veçanti Silvia Albanos ka kontribuar në krijimin e një klime të kontestuar dhe urrejtje që ka degraduar në kërcënime të rënda mbi sigurinë dhe jetën e saj, thuhet në një komunikat të shoqatës. Rasti në fjalë i shtohet atit të ngjashëm ndaj prokurores që ka në dorë çështje në ngarkim të zëvendës kryeministrit Matteo Salvini, që kur ishte ministër i brendshëm nuk lejoi zbarkimin e anijes me migrant Open Arms në ishullin e Sicilis. Shoqata Magistratura Demokratike ka kërkuar gjithashtu nga autoritetet përkatëse që të mbajnë përgjegjës personat që kanë ushqyer diskriminimin dhe urrejtjen ndaj gjyqtarëve dhe institucioneve të drejtësisë. Për momentin, lidhur me kërcënimin ndaj gjyqtares Silvia Albano, nuk ka patur të arrestuar dhe nuk dihet se cilin kurs po ndjekin hetuesit e prokurorisë Romës për pas denoncimit të saj.